Ziko TV ka nisur përgatitjet me kujdes të veçantë që fund vitit jetë sa më gazmor për ju. Ftohen të gjithë artistët e interesuar nga gjitha trojet shqiptare, që të lajmërohen për pjesëmarrje dhe të konfirmojnë ardhmën e tyre në telefonin. Plus 377-44-732-975 dhe në email adresën info@ziko.tv. Gjirimet do të bëhen me datën 29 nëntor në Prishtinë. Ziko TV ka nisur përgatitjet me kujdes të veçantë që fund vitit jetë sa më gazmor për ju. Ftohen të gjithë artistët e interesuar nga gjitha trojet shqiptare, që të lajmërohen për pjesëmarrje dhe të konfirmojnë ardhmën e tyre në telefonin. Plus 377-44-732-975 dhe në email adresën info@ziko.tv. Gjirimet do të bëhen me datën 29 nëntor në Prishtinë. Ziko TV ka nisur përgatitjet me kujdes të veçantë që fund vitit jetë sa më gazmor për ju. Ftohen të gjithë artistët e interesuar nga gjitha trojet shqiptare, që të lajmërohen për pjesëmarrje dhe të konfirmojnë ardhmën e tyre në telefonin. Plus 377-44-732-975 dhe në email adresën info@ziko.tv. Gjirimet do të bëhen me datën 29 nëntor në Prishtinë.